Produktet bujësore të Sinës janë të shumta në tregun e Durrësit, por për sa i përket këtyre produkteve që tregtohen në tezgat e tregut të frutave perimeve, askush nuk jep garanci. As tregtarët që duan të shesin produktet e tyre nuk dinë nëse janë produkte bio apo të rritura me kimikate apo hormone. Nuk marrim dot. Janë gjë me si ta them, me hormone të tjera. Po vdesin njerëzit në hormonet. Ndërkohë tregu është i mbushur me produkte të cilat shpeshiten dhe me oferta shumë të lëvërdishme, si që është oferta 3 kg domate për 100 lek, apo dhe me produkte të tjera, të cilat duken dhe të shformësuara dhe që ngjallin dyshime tek konsumatorët. Ndërkohë vërehet sipas tregtarëve se fuqia blerjes së popullsisë ka rënje të vazhdueshme, kjo edhe për shkak të pagave të ulta. Ka shumë, po s'ka fuqi blerjes. Ka marrë fuqi blerjes. Ju e shikoni vetë, i bëni llogarit vetë. Si mund të marri, çfarë mund të marrë një njerëz që merr për shembull 170 mijë lekë? Kam shumë ndërmend për blerë, po zbret dosë se janë shumë gjatë shtrenjta. Domatja, speci, mandarina, gjitha gjërat të shtrenjta janë. Në mungesë të ardhurave, qytetarët vrapojnë të blejnë produkte më të lira, pavarësisht se nuk kanë asnjë garanci ushqimore dhe ndoshta rrezikojnë edhe shëndetin.